nesër do të pasoj me një kallëzim penal për veprën penale që ka ushtruar shoqëria, që ka kryer shoqëria Top Channel, duke paraqitur dokumenta të falsifikuara apo edhe duke ushtruar shantazh dhe duke manipuluar dhe mashtruar opinionin publik. Që shoqëria jonë shqiptare ka nevojë që të ndryshoj mentalitetin për të mos qenë më pre e presioneve, e intimidimeve apo e shantazheve të shoqërive të caktuara, të cilat kanë për detyrë të informojnë qytetarin, kanë për detyrë të informojnë opinionin publik, jo ta dezinformojnë. Përveç kësaj kam kërkuar edhe një dëmshpërblim financiar, për cilën jam e bindur që i gjithë ky buxhet do të shkojë në shërbim të shumë gjërave të mira për trinë dhe për trejat. Ajo që është 400.000 euro, e cila do të jetë një vlerë që më vonë mund të pasurohet, më tutje duke pasur parasysh që kjo shumë mund të shtohet për shkak të në qoftë se shoqëria mediatike do të vazhdojë të shpifi apo dhe të falsifikojë ndaj personit tim.